Gjatë viti 2023, më konkretisht nëse nuk gaboj gjatë muaj tetor ashtu, ka filluar që Asociacioni i Artistëve Vizual të Kosovës një projekt vërtet të veçantë. Bëhet fjalë për një ekspozit shëtitëse, e cila është prezentuar në për të gjitha komunat e Kosovës, andaj ajo është përmbyllur mbrëmë, e detajet se si ka shkuar ky cikël ekspozita, shumë kam kënaqësinë që t'i diskutojmë bashkë edhe me zotrin Kamuran Goranci nga Asociacioni Artistëve Vizual të Kosovës, e që besoj se kush më mirë se ai do t'na tregoj për detajet që lidhen me këto ekspozita vërtet të bukura, të cilat po besoj se të gjithë ju keni pas rastin që t'i shihni nga afër, por edhe t'i shihni të postuara në profilin e ti në Facebook. Zotri Goranci, faleminderit shumë për kohën. Përshëndetje Qendresa. Kënaqësi që të realizojmë një bisedë bashkë, nuk kemi realizuar që më ti besoj. Po, ndoshta këtë vit do ta bëjmë më shpesh. Urojmë t'ju kemi herën tjetër këtu edhe në studio. Përmenda minuta më parë se gjithse janë realizuar 6 ekspozita të cilat janë prezentuar në përvende të ndryshme të Kosovës. A mund të na jepni një vlerësim se si e vlerësoni këtë ekspozitë e cila ka shëtitur në për të gjithë Kosovën, po themi kështu? Po, ashtu si që përmendet edhe ju, ky projekt ka qenë i vitit 2023, ne kemi qyqë si mega projekt, dhe kemi realizuar, së pari duhet falenderoj Ministrinë e Kulturës, Rinisë dhe Sportit, cila ka mbështet në tërsi, denë këtë periudhë të projektit, dhe është qyqë ekspozita shëtitëse e Asociacionit Artistëve Vizual të Kosovës për 2023. Në bazë buxhetit që kemi marë, kanë qenë, domethënë ai buxhet ka qenë i mjaftueshëm, ne këtë ekspozitë ta realizojmë në 6 komuna. Duke filluar nga Prizreni, Gjakova, Peja, Ferizaj, Gjilani dhe në fund Mitrovica. Edhe Mitrovica ka qenë e parapame të kryet më herët, por për çështje subjektive është shty, po megjithatë u kurorëzu, po më duket mirë, mbrëm siç e keni pasur edhe nëpër media, në televizorin e RTK kemi pasur një emision të shkurtë, edhe në mediat e në për Facebook, përfundoj ashtu si që duhet. Kështu që kështë cikli fundit, për këtë pjesë, do më thëmë, të ekspozitës, që përmbyllet për 2023. Ndërsa, në që e interesant për projektin Matuti si do të shkon, kjo ekspozit do të përzjedhë edhe artistët nga Prishtina, komuna Prishtinës, dhe në fund, të gjithë artistët që nëzirë nga 6 komunët, juritë profesionale kanë përzirë nga 6, 7, 5, në vartë për 7 në përzirë, më zbashku me artistët që do të përzirë dhe në komunën e Prishtinës, do të shkonë ekspozitë për bashkët në Tiranë, ku do të prezendohet dhe të arti kosovar, bashkohor, apo i momentit, që kemë bona një përzirë dhe në antë juritëve profesionale. Kjo është esenca e këti projekti, si që kemi qytë në mega projekti i asociacionit. Vërtet bukur, shumë bukur, mrekulli. Zotri Goranci, po sa jeni ndarë të kënaqur me interesimin e njerëzve për të ardhë dhe për t'i parë nga afër këto ekspozita? Po, me thonë vërtetën, mbarët për komunave, mbarët prej sensibilitetit që koordinatorës, se cilja komune ka posë koordinatorin e vetë. Ne si asociacion e kemi organizu, mirë po se cila komune ka pas koordinatorin e vetë, është më varë për atyne se sa kanë sensibilizu, sa kanë mund të realizojnë aspektin profesional, medial, etjera, po unë mendoj në këtë aspekt do të jetë edhe një raport që do të bëjmë edhe ne, do më thonë se si ka shku krejt. Gjitha komunat kanë qenë në nivel, ndoshta pak për një janë Gjakova ka pas vizitor shumë duke i përfshirë nxënës të shkollave fillore dhe të mesme, ku kanë gravitu dikun 2.000-3.000 vizitor, mandej vjen Peja, Gjilani, Frejzaj, etjera, po komunat kanë pas edhe specifikat të ndryshme, Frejzaj ka qenë ma të udat, njën të bëhat rrethin, në kalimin, do më thonë, ka pas edhe peripeti tjera, po me gjithat e është korrizu, është prafru. Edhe Mitrovica ka pas problemet e veta, është vënu pak me projekt, mirë po realizu mram, aty kemi, edhe aty është duke u renovu qendra e kulturës, ose galeria artit,
që është në Mitrovic, pra te është duhet të bëhet në ushtëri, me një objekt, do më thonë, ma adekuat, ma profesional. Po cila... Kështu që jemi të knasën dhe edikon, po ka vend edhe për të përmisu. Zotë Goran, si të flasim pak edhe për përmbajtjen e ekspozitave, qëfar është trajtuar në to? Tema këture, këta ekspozite, ka qenë, ose gjitha ekspozite dhe qenë organizu, kanë qenë që në këtë ekspozit, në ekspozitën e për komuna, të përfshihen edhe artistët e ri, apo edhe jo e të ri, po që nuk kanë pas rast të ekspozojnë me asociacionin dhe të vlerësojnë nga jurit profesionale, që ka shumë artistë që janë shumë të talent, po e dukur që është i natyre si nuk të imponohet fort, nuk është i reti, që adi unë nuk ka qasi, nuk ka dritare për më kua, edhe pse të ke fundit nëse përzidhe dhe pse mos shkon edhe në Tiran, njësë mas njëse e këtë ditë duke shëpit përveç Tiranës edhe në vendet tjera, në Macedonije, në kudo që të kemi mundësi edhe material edhe mirë kuptimit me e bo. Po pra, për të i kufimve, pse jo? Ajo që ka e ka vequar këtë projekt në tërsi, kanë qenë edhe teknikat e ndryshme të cilat janë përdorur për të realizuar këto ekspozita e që realisht kanë qenë shumë të veçanta. Keni marë shumë komente pozitive me atë sa pasha dhe në për komente në për jetë sociale. Po, të ashtë temi, mund të temi lirisht që artistat në Kosovë kanë evolu. Jo vetëm të rritë, po edhe të vjetrit, edhe gjeneratat dhe më tonë matë vjetra, mes më si do shtë të qush, jënë kretë, kanë shku, jënë ka shkojnë drejtë trendeve të reja të zhvillimit të artit, duke më sharruar artin, si të temë, ndo shta real, apo artin tradicionalit tjera, mirë po kemi artist shumë të mirë, që mos të përmenet tani me ema, kemi shumë të mirë që jënë në trendeve të artit bashkohor, mandej ka dhe teknikat të lojlojshme tani, që nuk është vetëm piktura, ka dhe vizatimi, ka dhe teknika tjera që përdorën, ka mass media, ka skultura tjera, tjera, kështu që mund të them që Kosova ka gozha një bagazh me artistët të rritë, mesën që në aktiv punojnë edhe për atë edhe kemi bërë këtë projekt. Treguat se Gjakova ka qenë ajo e cila ka bërë për vete më shumë vizitorë, që të vinë, të shojnë nga afër të gjitha këto punime që ne po flasim tash e sa minuta, por Zotri Goranci, unë dua që të flasim pak sa në të tërsi. Sa si shoqërine e duam artin në Kosovë? A bëjmë shumë për artin? A mbështetit artin? Ne nuk bëjmë për artin shumë, e dojmë për artin një pjesë, e dojmë artin në ndështë dhe formalisht. Më rrëveq me shku me upa, që me shkon me upa një ekspozit, nuk vlerësot, për shemë vlera pikturat e ne, ma shumë e qënë, endë dikush një dhurat e qënë një goblen, apo një, ta di unë, një dhurat kredit palide, ku mund ta qënë për shemë një piktur. Kemi edhe shumë gjana që arti për shemë du të kjetë edhe një tretim tjetër, sidomos arti pamor, si ta quen një, ku ndoshta dhe televizorët e kanë një munges shumë të madhe, duhet të them këta, se nuk kom kritike më vetën për ju, për të gjitha televizorët, pasi që nuk e kanë një trojez të rumbullakat ku mund të mlidhemi për shdo një muaj, thujë e mdoshtë, tri javë një muaj, që të bisedohet rrëth tematikave të zhvillimit të artit e tjera tjera. Mund të marim si shembol për shembol këtë e kemi ligjin për sponsorizimin e kulturës dhe sportit. Ati e po të uese 99% e firmat e mdhaja, korporatat, qka di unë ato, njerëzit japin për sport, një përqinë e shumë, shumë e vogël japin, apo nuk japin për kulturë. Nuk e di pse. Ato duhet, për ato duhet bënë temat, bisedat, për qka. Ku, aty për shemët, unë kom qenë Ministrinë e Kulturës në atë ku, kom qenë pjesë e ndërtimit ati ligji, ajo dhe më të nështë një lirim nga tatimi, a i lirot, më ligjërish nga tatimi që ka me adhon shtetit, je kulturës, po nuk hezitojnë me adhëm kulturës. Ka elemente që nuk e di, paka shumë që është e reklamës e tjera tjera, po pra te, se është teme gjatë, po mora një segment që televizorët duhet të kenë një program, që nështë të program, ose emision, njëherën tri, në tre javë, njëherën mujtë, që më lidhën njërës të ekspertë,
të artit, fushave, instrucionet për kace, edhe bisedohet për problemet që se na kemi artista shumë të mirë. Në shpërthejmë, një, për shemë një artisti jo, në medalë jashtë me marë një famë, si që kemi disa, me një në shkojnë televizorat e rrimë mrapa, dhe më thonë, a këtu a kanë në bërë, të shpia nuk e shofën, kjo është një farë që di e nuk e di pse. A ndoshtë o është edhe qashtje, së tem tash, rrejtë vicioze të ngushtë dhe shumëftësi, së di. Kështu që është, nuk e në të aspekt, dhe më thonë, kjo është një indikator që nuk mbështetet artit. Po me qenë se po flasim për mbështetjen nga Ministria e Kulturës, Rinisë dhe Sportit në këtë rast, ju si asociacion keni bërë ndonjë kërkesë ndoshta, keni parashtruar një gjë të tillë në mënyrë që ndoshta atë të kuptohet arsyeja se pse po mungojmë këto mbështetje. Ne kemi shumë artistë të cilët Kosovën realisht po e prezantojnë anë këndë botës në mënyrën më të mirë të mundshme. Pse po hezitohet kjo mbështetje? Jo, Ministria e Kulturës mbështet kulturën. Unë e fola për një munges është medjave, televizorëve dhe ato i përsërisht. Ah, okay. Është shumë rëndësi që tjetë një emision i tillë. Se ne për shkak bisedojmë në për të kafene, në bërë, dikon në jemi grumull, ah, okay. Kush në media, me ju tani për bisedoj këtë qashtje, po. Për shkak. Kemi razëm në e kur i bojmë bienalet, bienalet për shkak, vizatimi të ashe kemi të tretën në radhë, ministri vjen në hapje, nuk vin media, asë një media nuk vjen me hapë bienalin ndërkombëtare të vizatimit, ku kanë marrë pjesë për shkak 29 shtete. E mora një segment. Kur kush nuk flet për atë, me ftu, për shembull musafirin, kuratorin, atë me bisedu, me analizu, siç bisedojmë për shembull për filharmoni, për film, për teatr, që bëjnë analizë atë për paraprakisht, pse ndodh kjo nuk e di. Domethënë arti është pa marrë për mua, sipas mendimit tim, koxha ka një farë, mos thon pengese, po një farë anashkalimi. Si me qytë, nuk përdi, si me... Arti është vërtet i rëndësishëm, edhe ne si televizion mundohemi që ta mbështesim në vazhdimësi, edhe emisioni Bonbon, kohë pas kohë, fton artistë të rinë në mënyrë që ta promovojnë veten e tyre, kemi pas edhe piktorë, skulptorë të cilët punën e tyre kanë prezentuar edhe drejt për së drejti në emision, kanë bërë ato punët e mrekullueshme, por ndoshta nëse do duhet që të promovojmë më shumë edhe kjo do të te kalojmë më kollaj. Të ndalmi pak edhe tek planet zotri Goranci për vitin 2024, cila do të jenë ato, si do të përfundojnë ndoshta viti sepse ashtu siç e keni filluar mbar me kët ekspozit, urojmë që të shkojë i tillë, edhe më mirë pra. Faleminderit. 2024 ne kemi bërë takimin e kryesisë siç e bëjmë për çdo fillim vit. Do të jetë Bienale e Artit. Bienalja e vizatimit ndërkombëtare. Ah, okay. Në të edicioni i tretë që mahet në radhë. Pastaj kemi ekspozitën që kemi të vjetorën tradicionale, po tani vjet kemi fillu me kurator, që ishte Zoti James, kurator nga Britania Madhe. Edhe si vjet do të jetë në kurator, do të thonë kemi bërë një parë ndryshimi, jo ndryshim, po është koherente, është ky. Dhe ja vazhdon, do të shohim këtë pjesën e Prishtinës edhe të katalogut to që e përmenda parë është kjo ekspozita shëtitë që do të më kurizu me një projekt tash pak me vogël, që ta me rrugën për Tiranë. Mandej, kemi edhe, si vjetë do të kemi një kriter tjetër e kemë bo që do të marim artist student, kanë paraqit interesin që të jenë antar të asociacionit dhe sa të kryin studimet, dhe që do të kemi ta projekte të reja, që kur në momentin që do vinë pranon, do t'i bojmë në publike, edhe do të kemi edhe projekte tjera me ta që do t'jeni interesanta dhe për artistët të rinë, sidomos. Kemi edhe do gjana tjera, po pa budget nuk mund t'i shpalosim tani se në mvarim gjithmonë për i budget. E kështu që besoj që do të, dhe si vjetë do të shkojmë mirë, me, në ato kushte që do t'i kemi, duhet të falenderoj këtu komunën e Prishtinës që në kanë da vjet një zyre, nësë kemë pasë a zyre dhe e vjetë, kemë bisedu dhe herave tjera nëse po. Kujtojt. Duhet të falenderoj kryetarin në komunës Zotin Përparim Rama, cili ka shprej shumë kujdes, edhe është pro artit, ndoshta pse është djali
baba vet ka qenë asistent i imi pikturës, profesor. E kështu që shpresoj që dhe si vetë të jemi pak, ndoshta pak, të aplicojmë edhe më shumë, po më varësisht për përkrave që do të kemi, në çdo aspekt. Pra pas kemi arsye më shumë për të takuar gjatë këtij viti, zotë Rigoranci? Unë qëndresë e mi gatshëm çdo herë të jemi. Unë nuk hezitoj. E di. Do të takuar më shpesh. Sa të rasin televizorët, kur të rasin, si të rasin, e kështu më rrasin. Jemi shumë të hapë, e vërtet. Atë idenë që edhash për punë të një tavolinë të rumbullake për të diskutuar arti, sidomos prapë po thëmë njerën mujta, njerën tri javë, nuk e thash për televizorin e ju, në ditë që bomboni i qëtë artisa tri, kretan regullosh, po jem me bisedu për problemet e... Ashtu është, po për problemet e thella. Nuk thash për televizorin që nuk bojnë për artë, një performë. Po e shtë emision, unë më dhe qërë në bëjtëm. Zotë Rigoranci, është gjithmonë kënaqësi me bisedu me ju. Edhe, qëndresa në të muaj një sekundë. Po, pa tjetër. Edhe, du të cekin, të akum cekë gjithmonë. Asociacioni Artistëve Vizual të Kosovës është organizat, jo qeveritar, po është organizat e artistëve të kretë Kosovës. Edhe ne emi vazhdimësi e ishë shoqatës artistëve figurativ të Kosovës. Pasi që aja nuk funksionat ma, ne emi du të me jandrunin 2017 me jandruajem një më registru, me emër tjetër. Do thotë, na jemi një vazhdimësi që është për vitit 1978, kështu që është organizate kretë Kosovës, tu mbronë dhe interesat e artistëve. Ne duhet të kemë bugjet së kur që ka dhe bugjet, veqë që jemi organizatë shtetënore. Dhe na duhet të kemë bugjet vjetorë. Po kuptonë, pra te e në diskutime, që ta është e me gjanë, pra te që ta është kur të botë një trezë rëmbullakët, këtohen organizatët, këtohet komuna, këtohet ministria, këtohen biznismen, këtohen institucionet kulturore, edhe bisedohen këtë gjërë. Të falenderoj për ftesën, ju urej një vit të mbarë, e plot sukses e shëndet. Falenderit shumë, zotë Rigoranci, kënaqësi që biseduam bashkë, thamë edhe pak minuta më parë, tashmë do takohemi më shpesh gjatë këtij viti. Paqit edhe një fundjavë të këndshme, e do të shihemi, urojmë që të gjitha planet që i keni të realizohen në mënyrë më të mirë të mundshme, me më shumë buxhet. Faleminderit shumë, qëndret edhe ju, urime dhe suksese. Faleminderit juve.